Këtë të diel u rikthye ora dimërore. Çdo vit, orët ndryshojnë 2 herë në vit në botë, duke shkuar përpara në pranverë, më pas përsëri në vjeshtë. Ndryshimet janë krijuar për të maksimizuar orët tona të ditës, për të pasqyruar kalimin e stinëve. Por disa njerëz argumentojnë se ne duhet të kemi një zonë kohore të standardizuar gjatë gjithë vitit. Pse ndrojmë orën? Arsyeja kryesore që ne ndryshojmë orët është për të përfituar sa më shumë nga drita e ditës. Ndryshimi i parë i orës u prezantua nga qeveria gjermane në vitin 1916 gjatë luftës së parë botërore si një mjet për të kursyer karburant dhe para. Sa më gjatë të zgjasin orët e ditës, aq më pak energji elektrike kërkohet. Pse ndryshojnë orët të dielën? Orët ndryshojnë të dielën fal Bashkimit Evropian. Ora e kursimeve ditore mbahet gjithmonë ndërmjet dielës së fundit të marsit e të dielës së fundit të tetorit, e të gjitha ndryshimet ndodhin në orën 1, sipas një direktive të Bashkimit Evropian.